Kryetari i komunës së Vrapçishtit Isen Shabani ka përthirje si që quan ai kriminelëve që kryen akt terrorist duke terrorizuar administratën e komunës dhe kryetaren që ta harrojnë Vrapçishtin. Duke folur për incidentin që ndolli të martën në fshatin Gallat, ai tha se institucionet komunale nuk kanë qenë të njoftuar për punime në kishë. A i sqaroi se ka pas takim me përfaqësues të kishës së rajonit të Pologut dhe ata janë të distancuar nga ajo çfarë ka ndodhur të martën. Tani kishim edhe një takim me përfaqësuesin e kishës i cili është përgjegjës për Tetovën dhe Gustivarin, bashkë me fshatarët e fshatit Gallat, ku ata demantojnë dhe distancohen nga ki akt i til i cili ka ndodhë dje. Ne si institucion komunal nuk kemi qenë asë një mënirë të njëftuar, asë nga institucionet, asë nga ndë një grup i caktuar apo grup qytetarësh, thjesht normal nga inspektori autorizuar jam njëftuar se bisedohet për uzurpim dhe demolim të objektit. Shabani tha se në atë vend janë ndaluar të gjitha punimet dhe se kanë lënë hapësirë që në ditët në vazhdim të shohin se kush qëndron pas këtyre grupeve kriminale. Kryetari i Vrapçishtit kërkoi nga organet e rendit të zbardhet edhe rasti i kishës uzurpuar dhe sulmin ndaj komunës.